Në 8 raste, zyra e shtypit të PD ka publikuar si afera korruptive tendera që Bashkit Tiran, Durrës, Elbasan, Vlor, entet publike dhe ministrit u kanë dhënë firmave të lidhura me pushtetin. Por po këto firma, PD-ja nuk i ka denoncuar kur kanë fituar tendera e PPP nga pushteti në ortakëri me firmën Shkëlqimi 07, dërsa këto firmë PD nuk e përmend asnjëherë, pa çka se çdo vit merr mbi 6 milion euro nga Rilindja, një mesazh i ardhur në Pamfleti, shoqëruar me krejt dosjen e tenderve që kjo firmë ka përlarë nga pushteti. Pamfleti Rilindja bën me dijes se Shkëlqimi 07 është e Agron Kaplanaj, ish kryebashkiakut blu të Ballshit. E krijuar në vitin 2007, duke përthithur në 2014-ën edhe firmën tjetër Shkëlqimi SHPK, ajo u regjistrua me emrin e vëllait të tij Shkëlqim Kaplanaj, për arsye se në atë vit e deri më 30 qershor 2019, pronari faktik Agron Kaplanaj ishte kryetari i komunës Qendër Mallakastër dhe kryebashkiak i Ballshit. Sipas të dhënave të QKB dhe thesarit të shtetit, rezulton se nga muaji nëntor 2013 e deri më 31 dhjetor 2020, firma me pronar blue me pazare mavi ka marrë afro 32 milion euro tender disa në ortakëri me oligarkët të Bablokut, Ahmetajt, Gjiknurit, Ballukut, Dakos e Lalierit. Bie në sy fakti se firma Shkëlqimi 07 afro 80% të tenderve i ka marrë në bashkitë dhe entet publike të zonës Vlor, Fier, Lushnjë, Berat, kur duket sikur e ka zonë autonome tenderësh. Faktikisht, pazaret e tenderve me kryebashkiakun e Vlorës, Fierit, Roskovecit, Patosit, Beratit, Lushnjës e madje dhe me pasardhësinë e tij në Ballsh i bën vetish kryebashkiaku Agron Kaplanaj, ndërsa letrat i firmos vëllai i tij që e ka emrin në QKB. Zëra dhe prova të shumta tregojnë se Enkelida Libeaj është personi i kontaktit konfidencial me shefat e qeverisë në zona dhe qendër që bën politikën menaxheriale për tenderët në favor të firmës Shkëlqimi 07. Mirpo çudia është se pse pronari faktik Agron Kaplanaj nuk po e vendos emrin në krye të kësaj firme, pa çka se prej një viti nuk ka konflikt interesi si ish kryetar bashkie, por edhe se OFL nuk është më në veprim, profili në vijim. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.